Dy ditë pas akuzave për transportimin e 816 tonëve mbetje toksike nga porti Durrësit drejt Tajlandës, kompania ndërkombëtare daneze e kontejnerëve Maersk i është përgjigjur zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Në një koment për MCN, Maersk thotë se nuk e ka të qartë çfarë ka dashur të thotë Balluku me deklaratat e saj, por shpjegon se në media po qarkullojnë shumë informacione të rrime nga sasia e mbetjeve toksike tek itinerari të dy anijeve. Nuk kemi në gjendje të kuptojmë se çfarë ka dashur zëvendës kryeministria Balluku të thotë në deklaratën e saj zyrtare, por ne jemi të alarmuar që aktualisht po qarkullon shumë informacioni rrem në media. Nuk e kuptojmë nga vjen numri 816. Po ashtu, ju mund të shihni itinerarin e anijeve. Nuk kanë njoftuar kur Durrësin apo Tajlandën. Të mërkurën Balluku ja ngarkoi përgjegjësinë e transportit të mbetjeve toksike e kompanisë transportuese Maersk, për të cilën tha se ka patur probleme edhe më herët, si dhe kompaninë prodhuese Kurum. Sipas saj, autoriteti portual Durrës nuk ka gishtë kjo çështje, por në një deklaratë më parshme, Maersk sqaronte se bëhej fjalë për 102 kontejner të nisur nga Shqipëria për në destinacion Singaporin e jo Tajlandën, por asnjëra prej tyre nuk ishte deklaruar me mbetje të rrezikshme, pasi në të kundërt kompania nuk do i kishte pranuar. Një media në Singapore, The Straits Times, i ka kushtuar një artikull këtyre mbetjeve toksike. Kjo media shkruan se vendi origjinës së plurit toksik të furrës së çelikut ishte Shqipëria dhe fillimisht mbërriti në Itali ku nda në dy pjesë, në dy anije, Maersk Kandor dhe Maersk Compton. Kjo media dyshon se Singapore ishte i vetmi vend tranziti këtyre mbetjeve toksike, pasi nga komunikimi autoriteteve vendase me Maersk, kompania daneze konfirmoi se sasia ka destinacion final vendin e eksportit Tajlandën. Ajo shkon më tej duke theksuar se anijet mbërrita në portet e Singaporit më 18 dhe 26 gusht, por u kthyen mbrapsht nga ky shtet. Vendet e Azisë Jugërindore kanë legjislacion të ashpër për transportin e mbetjeve toksike, pasi prej vitesh kanë ngritur alarmin se janë kthyer në vend depozitime të mbetjeve të rrezikshme me origjinë të dyshimt.